Поништувањето на аболицијата заедно со уште 5 Президенти и Македонска në shkruar ligje dhe ndryshuara në kuvend përfshida atë përfaljen, duke i hapur rrugë zgjidhjes së krizës politike. Me këto ndryshime, Ivanov ka të drejtë të rreqë pa dhënë argumente vendimin e tij për të falur gjithë personat që po hetohen për skandalin e burgjimeve. Një opsion tjetër është defalja atyre zyrtarëve që kanë kërkuar një gjë të tillë, por që kundështohet nga opozita. Më herë diplomati gjerman Johannes Heindel ka vijuar takimet me kryerët e dy partive shqiptare në Maqedoni, Ahmeti e Thaçi, të cilët ishin pjesë e agjendës së të dërguarit gjerman. Ai ndodhi në Tetov ku bisedoi me kryetarin e BDI-s dhe atë të BDSH-s për zhvillimet e fundit, shtyrjen e zgjedhjeve parlamentare dhe ndryshimin e ligjit për faljen. Zyrtari evropian përsëriti apelin se liderët e partive duhet të marrin përgjegjësi dhe të vendosin interesin e shtetit përpara interesave partiake. Ahmeti siguroi se rimbledhja e parlamentit, anulimi i zgjedhjeve dhe mundësia për të rreqen e faljes së presidentit rikthyen stabilitetin dhe sigurinë në vend. Këto hapa sipas tij janë dhe garanci për vazhdimin e punës së prokurorisë speciale. Për Ahmetin marrëveshja e Shkupit vijon me kapacitet të plot. Heindel u takua dhe me kreun e PDSH-s Mendu Thaçi. Ky i fundit theksoi se shkaktarët e krizës, VMRO dhe BDI-a, vazhdojnë me veprimet e tyre të njanshme dhe të papërgjeshme për çështje të cilat ishin pjesë e bisedimeve dhe për të cilat duhet të arrijë konsensus. Ditë e fundit, diplomacia perëndimore ka zhvilluar takime edhe me klasën politike, dhe vëmendje kryesore ka qenë tek falja e presidentit për politikanët në hetim.